Donë se futbol i Makedonis po përjeton momentet më të mira të historisë. Kritika ndaj kryesisë së FFM-s nuk janë ndaluar. Si kryeministri ministri por edhe agjencije për i një dhe sport kanë akuzuar FFM-n për pareguzi brenda institucionit. Por kryetari Muhammed Sejdini në një intervjis për televizionin 21, thosë se në FFM respektohet e ligjit dhe se do të vazhdoj të punoj, ashtu si që ka bërë deri tani. Unë nuk e kuptoj pëse, por do të thoi kështu pak uh kur s'ka sukses, ka kritika. Por duhet të adim edhe një gjatë tjetër, se edhe kur ka sukses, ka kritika. Kështu dhe që unë i shofë si gjera normale dhe dhe unë duhet vazhdoj punën ashtu si qemi tuk e bërë dhe dhe ashtu të kualifikon edhe në kampinatin botëror, por kritika letë ketë prapë. Por Kryeministri Ministri Zaev, në disa raste ka thënë se Sejdini duhet të ndryshoj statutin e FFM-ës në përputhje me Lijin për sport, e për këtë, ja si përgjigje Sejdini. Nuk kam dhe që është Krye Ministri Jurist, ala. Kështu që këtë oponë u metet juristëve, u metet atyne që mirën me statutet dhe me ligjen për sport apo për diska tjetër. Sa i përket akuzave tjera të zaevi se egzistojnë delegat të FFM-ës që vinë nga klube fantome, se dini thasen nëse ka një gjëtë të tilë, letan zjerin me fakte, si pas ti, se cili delegat në kuvendin e FFM-ës dihet se nga është dhe prej cilit klub vjenë.